Doktoresha e ka shumë të saktë atë që po thot, po në fakt mua më krijon ndjesinë gati të incestit kjo. Të mbash në trupin tënd fëmijën e djalit tënd është një çik, nuk e di, moralisht nuk më duket shumë e përshtatshme. Nuk po flas pastaj për tentativat sa herë është tentuar që ajo nën të ngelet shtatzane, sa herë është tentuar dhe embrionet, sa embrione kanë vdekur në proces ose kanë kaluar, janë hedhur për shkak se nuk kanë qenë të përshtatshëm dhe të përputhshëm për të ngjizur tek barku i aktores. Nuk po flas për këtë, po flas me idenë që një nën mbart në barkun e saj fëmijën e djalit të saj. Incese, mos mendon që është pak e rëndë si fjalë për të përdorur raste konkret. Shiko, kështu është. Pse është kështu për ty? Po është kështu, sepse ideja është që ne ajo mban në barkun e saj spermatozoidet e djalit të saj. Çfarë ndryshimi ka në këtë rast? Po, ideja është kjo është bërë jashtë. Nuk është kryer akti seksual. Po, është bërë nuk është kryer akti seksual, patjetër, po që prapë në fund fare rezultati i aktit seksual ky është. A jemi këtu në një dilemë, Linda, jemi në një dilemë këtu mes dashurisë së një nëne për djalin? Dhe po shiko. Thyrjes së rregullave ndoshta. Thyrjes së rregullave pikërisht. O Flori, dashurinë e një nëne për djalin. Çfarë benefiti do të kishte djali i saj në këtë rast? Fëmijën. Përveçse fëmijën, po djali i saj s'është më. Po. Ai duhet të riprodhuar djalin në fakt. Ai duhet sikur ka riprodhuar djalin. Jo, po këtu kemi ne, këtu them unë që kemi një çik problem moral, sepse ideja është që të përdorësh materialin gjenetik të djalit tënd për të riprodhuar djalin tënd, është e kalon kufit e moralit, mendoj unë. Edhe ideja është që ai fëmijë që ka lindur, ajo vajzë e vogël që është shumë e bukur edhe unë lutem që Zoti ta bekojë në çdo dimension, nuk kam asnjë gjë, domethënë me bebin e fëmijën. Po ajo vajzë e vogël do të ketë shumë vështirësi në jetë. Një gjyshe, asë ajo thotë që unë jam gjyshja, nuk jam nëna. Ndërkohë që nëna është ajo që të lindë. O gjyshja o nëna, s'mund të jesh të dyja bashkë. E, ajo i ka superpozuar pak, edhe nënë edhe gjyshja.